Vitin që lan pas, shkëmbime tregtare mes Shqipërisë dhe Singaporit shënuan rritje, por ende janë larg potencialit të tyre. Kryeministri Edi Rama, përpara pjesëmarrësve në forumin ekonomik që u mbajt në Singapur, apeloi për të kalim të distancës si pengesë dhe shfrytëzim të avantazheve që ofrojnë ekonomitë e dy vendeve. Ne erdhëm këtu me bindjen se barrierat gjeografike nuk mund të jenë më një justifikim. Nga ana tjetër, me bindjen se nuk ka pasur një moment më të mirë për të investuar në Shqipëri. Gjatë vitit 2016, Shqipëria u rendite 58-a në botë në indeksin e Doing Business, duke pasur kështu një përmirësim rekord prej 32 vendesh në një vit. Improving a record 32 places in a year. Kryeministri Rama i njohu të pranishmit me reformat e ndërmarra në Shqipëri. Shqipëria është në një proces tranzicioni ekonomik, duke lëvizur nga një model zhvillimi të udhëhequr nga konsumi në një model të ri, të drejtuar nga investimet dhe eksporti. Në tre vitet e fundit, qeveria jonë ka ndërmarrë një sër reformash të thella, duke arritur një rritje të qëndrueshme, duke nisur po ashtu procesin e reduktimit të borxhit publik. Në modelin e ri ekonomik që po ndjekim, investimet e huaja janë vendimtare për zhvillimin e qëndrueshëm të Shqipërisë, pasi ne synojmë të japim fund modelit të rritjes ekonomike, të bazuar tek rritja e borxhit, siç bën qeveritë e kaluara. Fushat ku mund të përqendrohen investimet e huaja në vendin tonë, sipas kryeministrit Rama, janë disa. Para së gjithash, energjia. Shqipëria është një vend me një potencial shumë të lartë hidroenergjetik, por jo vetëm. Vendi ynë është shumë i pasur me naftë onshore, një vend nga ku po kalon linja ere transadriatike e gazit, edhe një vend ku besojmë se më herët se sa vonë, edhe gazi do të jetë një burim i rëndësishëm. Shqipëria është një vend i pasur në minerale, ne po shohim shumë investime në këtë sektor. Shqipëria është një vend fantastik për sa i përket asaj që i ofron zhvillimit të turizmit. Bujqësia dhe sektori agropërpunimit mund të jenë po ashtu shumë fitimprurës. Industria përpunuese është një sektor tjetër ku po shohim shumë zhvillime. Sipas zyrës së shtypit të kryeministrisë, e cila i shpërndau filmimet medias, shefi i qeverisë konsideroi Singaporin një model frymëzues në rrugën e zhvillimit të Shqipërisë.